shëndetje. Jemi afër Surelit, aty Labudar, rritur në nder të dëshmorëve të kombit që janë stërvitur këtu. Në vitin 1991, këtu stërvitën ushtarakisht në formë të organizuar grupat e para që sfrynonin çlirimin e Kosovës. Dëshmorë të kombit Adem Jashari, Salit Çekaj, Zahir Pajaziti, Ilias Kodra, Ahmet Hoxha dhe Gjevat Qerimi. Pastaj është grupi parë, grupi dytë dhe oficerët që drejtuan stërvitjen. Pikërisht këtu ndodhet edhe një zëmsa, ka qenë një repart ushtarak. Unë rrez të Dajtit. Ja ku është